Eurokomisioneri për zgjerimin në Bashkimin Evropian Johannes Hahn ka deklaruar se Shqipëria dhe Maqedonia mund të jenë dy vendet që po vrapojnë drejt Bashkimit Evropian, duke lënë pas Serbinë dhe Malin e Zi. Në një intervistë për Die Welt, ku foli për zhvillimet e fundit në rajon, Hahn tha se vendet e Ballkanit duhet të zgjidhin disa çështje të mbetura pezull. Vendet antare argumentojnë se pranimi në Bashkimin Evropian i vendeve të Ballkanit Perëndimor ka kuptim vetëm nëse të gjashtë vendet mund të përfshihen. Ekziston një lloj konkurrence pozitive në Ballkan për atë se kush bën përparimin më të shpejt. Për një kohë të gjatë, Serbia dhe Mali i Zi ishin të ashtu quajturat vrapuese në procesin e pranimit në BE, por tani mund të jetë Shqipëria dhe Maqedonia. Por i pyetur nëse kjo do të thotë që mund të ketë antarësim të Shqipërisë dhe Malit të Zi në fillim të vitit 2025, Hahn përgjigjet. Viti 2025 është një datë indikative. Të gjitha kërkesat e antarësimi duhet të përmbushen dhe për këtë nuk ka tolerime. Cilësia për para shpejtësisë. Si pas zyrtarit të lartë të Bruxellit, zbatimi i marveshjes së emrit mes Greqisë e Maqedonisë kam përcjell sinjale të rëndësishme edhe për zgjidjen e konfliktit me Serbisë e Kosovës, duke shënuar një përparim për procesin e pajtimit.